Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur të leshikues të televizionit 3, si zakonisht do të japim edicionin informativ të lajmeve. Lajme do të nisim me më të reja që ka ndodhur në vendin tonë. Pas festave të Pashkëve, deputetët të mbërkurën do t'i kthehen në kuvendit duke realizuar obligimet e tyre. Në vefaqin e kuvendit prezantuan informata se pas ditës së nesërme është të planifikuar një mbledhje tjetër e kuvendit për 27 prill, ku do të ketë në renditje pyetjet e deputetëve. Numri i njëjtë thekson nëse në seancën e 111 që do të mbahet nesër janë 33 pika. Kan kaluar 24 orë që kur u demantua gënjeshtrat e rënda të VMRO dopomnesë të publikuara gjatë festave dhe partia ende nuk ka kërkuar falje. Si leksion për më tutje për një parti të kapur në vepër se si gënjen, lëm edhe 24 orë për të kërkuar falje ministrisë dhe mbi të gjithë publike cilë është shqetësuar gjatë festave. Me këtë bëhet e qartë se akuzat e VMRO dopomnesë paraqisin përpjekje që me vetë dijen të ngrejnë tensione dhe përçarje ndër etnike në shoqëri, gjë që mund të vërtetohet me formimin dhe në kohën e vetë manipulim të publikuar nga VMRO dopomneja. Fakti që tentativa për të manipuluar publikun është bërë gjatë festave dhe paraqet një fyerje shtesë për qytetarët e vendit, për të cilët presin kërkim falje. Si praktike vendosur prej kohësh, ministri i drejtohet në të njëjtën mënyrë që nga fillimi i mandatit si ministri i punëve të jashtme për 3 vitet e fundit si dhe për 2 vitet e mëparshme si zëvendës kryeministër për çështje europiane. Në dalje publike para publikut vendas, ministri flet në dy gjuhë zyrtare, gjë që shihet edhe nga vetë video incizimi që i transmetohet, ndërsa për media gjithmonë ofrohet një përkthim i përshtatshëm në përputhje me kushtetutën dhe ligjin për zbatimin të gjuhëve. Banka Popullore e Maqedonisë së Veriut njofton se ekonomia e vendit i ka rezistuar goditjeve globale ndërsa është ruajtur stabiliteti makroekonomik i mbështetur nga vendosja konsistente e politikave dhe stabiliteti afatgjatë i kurseve devizore. Sipas raportit Agjencisë për Rating Kreditor Fitch transmeton portal, edhe për krah presioneve nga çmimet importuese të energjencave ndaj deficitit tregtar në vitin 2022 rezervat devizore kanë shënuar rritje prej 270 milionë euro. Me atë, rezerva devizore mbeten edhe mëtej në nivelin në të cilën është adekuate sipas standardeve ndërkombëtare për mbështetje të strategjisë së kursit stabil devizor. Sektori bankar është stabil dhe nuk ka qenë i përfshirë nga stresat e fundit globale. Norma e inflacionit ka filluar të ulen nga nëntori e këndej dhe pritet që ky trend të vazhdojë edhe këtë vit, theksohet në një pjesë të konkluzioneve. Në kumtesën e Bankës Popullore, duke u thirrur në raportin e Fitch, theksohet se rritja e inflacionit ka arritur nivelin e saj më të lartë në tetor të vitit 2022 dhe theksohet se trendi është në rënje, siç edhe pritet të bie gjatë vitit 2023. Sezoni ngrohjes oficialisht ka përfunduar para 2 ditëve, por nga elektroekonomia e Maqedonisë ka informatë se për shkak të temperaturave më të ulta pritet që të zgjatet afati ngrohjes deri në 30 prill, siç është e njohur sezoni oficial për ngrohje deri në 15 prill. Këto ishin aktualitete që kishin të bëjnë në me vendin tonë, e lajmet do të vijojmë me më të reja që ka ndodhur në rajonin tonë. Shoqata Radika dhe nga Dibra, e cila me aktivitetin e saj mbulon edhe komunat Qendërshup dhe Mavrovorostush, në Qendërshup realizon aktivitete në lidhje me projektin e qeverisë zvicrane që ka të bëjë me reforma zgjedhore në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në kuadër të saj është realizuar monitorimi i projektit, ndihmë dhe përkujdesje për personat e moshuar, si dhe me aftësi të kufizuara. Siç njofton kryetarja e shoqatës Radika dhe Fatrije Mustafovska, posë përfaqësuesve të donatorëve të projektit në të cilën është kryqëzuar edhe kryqi i kuqit Dibrës dhe në bashkëpunim me Ministrinë për Punë dhe Politikën Sociale, është bërë mbikëqyrja për punën e drejtashme. Gjithashtu, është biseduar edhe me kryetarin Arjan Ibrahim në lidhje me zhvillimin e projektit, mënyrën e finansimit dhe mbarvajtjen e projektit pas përfundimit të tij.
Për ndryshe, pushteti lokal i Qendëshupës ka ndërmarrë dhe ka ndarë hapësirë për realizimin e këtij projekti. Arjan Ibrahim, si kryetari i komunës në fjalë, për këtë takim vlerëson se Qendëshupa çdo herë do të përkrahë projekte sociale. Brëm në miftinin e Tibrës në të gjithë xhamit të gjatë kohës së namazit të teravis, u mbajtën programe për nder të natës së Lejlej të Kadrit. Si pas përfajsuesve të miftinisë të Tibrës, aktivitetet u mbajtën gjatë ditës. Kështu në xhamin e re të Tibrës u realizuan aktivitetet të ndryshme të duasë të Muka Bales, ku më së shumti dhe shumë imam para shumë besimtarëve realizuan programe fetare. Gjithashtu si pas miftinisë së Tibrës për nder të natës së Lejlej të Kadrit, aktivitete janë realizuar edhe në të gjithë xhamit e miftinisë së Dibrës, që mbulon me aktivitetin e tyre komunat Dibër, Qendëshupë dhe Mavrovë Rostush. Brom në të gjithë xhamit kishte një numër të madh të besimtarëve, të cilët me interes të veçantë i ndoqën ligjëratat që jepnin hoxhallarët për natën e Lejlej të Kadrit. Për ndryshe gjatë ditëve të kaluara, programe festive janë realizuar thuajse për çdo natë pasi që përfundon muaji bekuar i Ramazanit. Në miftinin e Tibrës informojnë se është duke u realizuar edhe dhënja e vitrave. Në miftinin e Tibrës, ndërsa të premten, është dita e parë e festës së madhe islame Ramazan Bajrami. Këtë vit do të mbahet edicioni i 22 i Festivalit Teatri Shqiptar në Maqedoni. Drejtori i festivalit Ylber Nuretini informoi se Ministria për Kulturë për festivalin ka ndar 900.000 denar. Ai thotë edhe përkundrejt asaj që është kërkuar që festivalit të ndajë rreth 4 milion denar, janë ndarë shumë pak mjete. Gjithashtu ai shton se festivali kërkon që të institucionalizohet, me çka do të rritet edhe buxheti i festivalit. Edhe këtë vit sipas festivalit do të kërkoj donacion që të mbulojnë shpenzimet e realizimit të festivalit. Festivali do të mbahet gjatë muajit shtator të këtij viti. Ministria e Punëve të Brendshme njofton se pardje nga një aksident rrugor në Qendëshupë ka humbur jetën një 31 vjeçar. Më datë 16/4/2023 në orën 13:55 është raportuar se në rrugën lokale fshati Elefs, fshati Evla, Qendëshupë, automjeti Volkswagen Vide me targa të Strugës i drejtuar nga MM 31 vjet nga fshati Vranisht ka dalë nga rruga. Shoferi i automjetit ka ndëruar jetë në vendin e aksidentit, ndërsa vdekjen e ka konstatuar mjeku i emergjencave mjekësore. Inspektimi është kryer nga prokurori publik me një grup inspektues nga stacioni policor i Dibrës, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Futbolistët të klubit të Korabi që garojnë në ligën e 3 futbolistike pësuan humbje në ndeshjen që luajtën me ekipin e Novacit nga Novaci. Ata humbën ditën e shtunë me rezultat 4-0. Bëhet fjalë për ndeshjen e cila ndiqet me një interes të madh nga të gjithë ekipet e tabelës. Novaci dhe Korabi janë konkurrentë kryesor për pozitën e parë dhe për kthimin në ligën e 2 perëndim. Pas kësaj humbje, Korabi sërish ka optimizëm për kthimin në ligën e 2 perëndim. Shikues të respektuar, këto ishin lajmet që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju uroj shikim të këndshëm me programet tona televizive. Bashk, miropafshim.